Allahu Gjelle Shanuhu Gjelle Gjelaluhu thamë që ka krijuar krijesa të ndryshme të lloj-llojshme. Por krijesën më të dalluar e ka krijuar njeriu në sipërfaqen e tokës. Dhe atij ka dhënë një grad, një çmim shumë të lartë, e i cili pesha e këtij çmimi kësaj grade është shumë e rëndë dhe e konsiderueshme dhe e vlerësueshme te Allahu subhanahu wa ta'ala. Duke i pas parasysh këto që i thanë dhe të tjera, Allahu te bareke ve ta'ala për ta ruajt, për të kujdesur për qenjë njerëzore, ka zbrit libra, ka dërgu pejgamber, vetëm e vetëm që ai të mbrohet, ai të ruhet, ai të ketë udhëzimin e duhur, ai të ketë mësimin se si duhet të rrugtojnë në këtë botë, se si duhet të jetojnë në këtë botë, në këtë dynja, e cila është shumë e shkurtër dhe i cili është vetëm një stacion, një vend ndalje, një vend pushim për të vazhduar më të tjerë deri në stacionin apo në pjesën e fundit, ahiretin, e i cili është jetë e përjetshme, dhe aty më nuk ka vdekje. Por se në ahiret ka dënim dhe shpërblim. Ndërsa Allahu Gjelle Shanuhu Gjelle Gjelaluhu aty në cilët ju dha dhuratën më çmueshme, sikur që është dhurata e nimetit më i madh, është feja Allahu Gjelle Shanuhu Gjelle Gjelaluhu, atyre ata cilët e kanë pranuar këtë nimet, këtë dhunti, këtë dhuratë, janë të mundem me thonë të privilegjuar, të dalluarit nga ana e Allahut subhanahu wa ta'ala. Për arsye se Allahu Gjelle Shanuhu ka thirrur në Kur'an, ka thënë ja ayuhan nasu udkhulu fi silmi kafa wa la tattabi'u khutuwati shaytan. O ju njerëz, pranoni hyni të gjithë në Islam. Wa la tattabi'u khutuwati shaytan. Dhe mos i ndjekni rrugicat apo mos e ndjekni rrugën e shejtanit, për arsye se ai është armik i juaj i hap. Për çka është kjo? Kështu. Vetëm e vetëm që zemra tonë dhe shpirtin tonë ta ushqen me iman, me besim të pastër dhe të sinqert ndaj tij, Gjelle Shanuhu wa Gjelle Gjelaluhu. Kemi folë që 2 javë jemi të folë, sot e 3-ta javë që jemi të folë lidhje me imanin, me besimin. Sot ta shikojmë se si a ka mundësi dhe si ka mundësi të zbardhohet dhe të zvoglohet imani në zemrat tona. A është një gjë e mundur, një gjë e tillë e mundur apo jo? Në përgjithë popujt Allahu Gjelle Shanuhu ka dërgu pejgamber. Zaten Allahu e ka dokumentu këte, ka thënë wa li kulli qawmin had. Në çdo popull ka pas ka një udhëzues. Udhëzues do të thotë që ju udhëzon njerëzit në rrugën e drejtë dhe i largon nga rruga e keqe. Pejgamberët që kanë qenë të dërguar, disa kanë pas libra dhe disa jo. Ata që kanë qenë pejgamberë të dërguar para Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam dhe libra të shkollura para Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, gjithsesi para Kuranit, kanë qenë për një popull të caktuar dhe për një periudhë kohore të caktuar. Nuk kanë qenë gjithë përfshirëse, por kanë qenë për një popull dhe kanë qenë për një periudhë të caktuar. Edhe Tevrati, edhe Zeburi, edhe Injili kanë qenë për popull të caktuar dhe për një periudhë të caktuar. Ndërsa
Çka ndodh me Kur'anin dhe me Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam, Kur'ani është i zbritur për të gjitha kohrat, është koherente, i përshtatet gjitha kohrave. Nuk ka mundësi që një kohë me ardhë dhe një sistem me ardhë dhe të mos të regon që Kur'ani është në bite, ose Kur'ani është më me blerë, ose Kur'ani është më me graj, se sa sistemet e kalume dhe tashme që janë dhe që do të vinë. Pashtu pejgamberi alayhi salatu wassalam, Allah subhanahu wa ta'ala i tha: "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Unë nuk kam dërguar ty vetë se në mëshirë për të njerëzimin. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka pas detyrën primare, parsore, që njerëzve t'u mësoj imanin, që t'ju mbjell imanin në zemrat e tyre, t'ju mbjell besimin në Zotin Gjallëshanun, i cili besim kishte devijuar në kohën e pejgamberit alayhi salatu wassalam dhe kishte devijuar në popujt e mëhershëm, në popullin e Isës Musën që më rast, kur ata kishin lënë udhëzimet e pejgamberëve të tyre. Dhe me ardhmën e Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam është një gjë e tillë që njerëzit kanë qenë të devijuar sa i përket çështjes së imanit, besimit. Besimi në zemrat e tyre ka mësu devalvim, ka mësu devijim. Si është kështu? Kanë besu në kurta të ndryshëm. Kanë besu në diçka që nuk ka dëm dhe as dobi prej tyre. Dhe kur erdhi Kur'ani, Allahu Gjallëshanuhu i ftoi të besojnë Allahun te bareke ve teala, krijues i gjithësisë, gjykues suprem i ditës së gjykimit. Ai i cili është mbi gjitha pushtetet, ai i cili është i plot fuqishëm, ai i cili është i gjithdijshëm, ai i cili krijon jetë dhe krijon vdekje, jep jetë dhe jep vdekje. Prandaj Allahu Gjallëshanuhu wa Jalla Jalaluhu ka bërë që njerëzve që i ndëgjojnë urdhrat, i ndëgjojnë këshillat e Allahut dhe të pejgamberit të tij alayhi salatu wassalam, t'ja u jap një mundësi. Çfarë është mundësia? Çfarë është begatia? Mundësi për të arritur të një dhunti e Zotit Gjallëshanuhu wa Jalla Jalaluhu, që tjerët kanë lakmi dhe kanë zili pse disa prej njerëzve e kanë këtë dashuri të Allahut Gjallëshanuhu dhe që është dashuri e ndërsirë ndërmjet Allahut te bareke ve teala dhe njerëzve. Fillojmë tash me imanin. Çka është imani dhe përkufizimi i tij? Dietarët kanë folur për këtë punë, për këtë temë dhe shumica e dietarëve kur e kanë definuar çështjen e imanit, kanë thënë huwa tasdiq bil jinan, iqrar bil lisan wal amal bil arkan. Iman është vërtetim me zemrën, me vërtetu zemra, me të folë zemra dhe me të ndje zemra dhe shpirti që ti Allahu Gjallëshanuhu e beson. Dhe përveçti asken nuk e madhron. Dhe përveç ati për askujt nuk kërkon. Dhe gjennetin prej ti e shpreson. Ikrar bil lisan. Pasi të vërteton zemra jote besim në Allahun Gjallëshanuhu, kërkohet prej teje që ti ta dëshmosh atë me gjuhë. Dhe e treta, shtylla e tretë e imanit, wal amal bil arkan. Dhe ajo që ai vërteton këto dy të para është zbatimi në vepër i asaj cilën beson zemër dhe shqiton në gjuhë. Shumë vende në Kur'an
Gjejmë se Allahu Gjelle Shanuhu ka thonë inna alladhina amanu wa amilu salihat. Ata të cilët kanë besu dhe kanë vepru veprat mira njëkohësisht. Kanë besu dhe vepru veprat mira. E kanë ndërlidh besimin me vepër. E kanë ndërlidh besimin me vepër. Ndonse besimi është çështje e zemrës dhe e shpirtit. Këtë e për nga e vërtetuar është ngjarja Usame bin Zeidit, i cili në dy luftim me njërin prej mushrikëve ja hjek Usamja shpatën atij. Edhe e gëzon dorë. Kur e shaj që puna e tij po përfundon, thot la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. E pranon Islam. Thot la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Çka bën Usamja? Usamja nuk e ndohet dorën e tina dhe e mbyll. Për këtë veprim të tij informohen pejgamberi alayhis salatu wassalam. Shkon dhe i tregojnë pejgamberit alayhis salam, dhe i thonë Usamja ka bërë kështu dhe kështu, e ka mbyll njërin pasi që ka thonë shahadetin. Dhe thirr pejgamberi alayhis salam Usame, Usame, çka të shtyni ty që mbyll të njëri? Pasi që ai ka deklaruar shahadetin, pasi që ai ka pranuar Islamin. I arsyetohet ky duke i thënë ja Rasulullah, unë të t'ja heka shpatën. Edhe rëzohën. Në momentin që e kam ocu, a i ka thonë shahadetin dhe mu ma mor mena që e ka prej tutës, jo prej bindës, prej sinceritetit. A i ka prej tutës, kër e ka shpatën, ka prej tutës. Pejgamberi alayhis salam që e ka thonë, Usame, a ja qene zemrën ti me kështu që ka në zemrën e tina? A mos që ke qenë zemrën me pas që ka në zemrën ti? E Allahu ka thonë në Kur'an, huwa alladhi anzala as-sakinata fi qulubi al-mu'minin. Allahu është ai i cili anzala as-sakina, ka zbrit qetësim për zemrat dhe shpirtat e besimtarëve. Liyazdadu imanan ma'a imanihim, që t'ju shtohet imani, t'kenë iman, t'kenë dallim në iman nga ajo që e kanë pas më herët. Dhe Allahu thot me një vend në Kur'an, إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. Besimtarët vërtet dhe të sinqertë janë ata të cilët kur u lexohen ajetet, kur përmendet Allahu, rënqetën zemrat. A ka ndodhur që në mesin tonë kur është përmend Allahu, ma u rënqet zemrat e tona? Prej frikës ti, prej dashurisë ti, prej sinceritetit dhe prej asaj që Allahu Gjelle Shanuhu ta dha ty këtë fizionomi, ta dha ty këtë trup, ka dhënë bereqet, ka dhënë fëmijë, ka dhënë familje, ka dhënë shoqëri dhe ka mundësu me jetu në dynja, dhe prej sëtës dynja, ti shpreson në rahmetin e Allahu dhe shpreson xhennetin e tij. A ka ndodhur që në zemrën tënde kur është përmend emri Allahu të rënqetën zemra? Wa idha tuliyat alayhim ayatu, të kur përmenden mrekullitë e Allahut, argumentet e Allahut janë shumë të ndëruar. Argumentet e Allahut janë toka dhe qielli. Argumentet e Allahut janë ti. Argumentet e Allahut janë maret dhe kodrat. Argumentet e Allahut janë ujra. Argumentet e Allahut janë të shumta në numër saqë me fillu me i përmend mrekullitë e Allahut që i ka krijuar këtë botë, nuk kemi mundësi me i përfshi të gjitha, nga se nuk kemi gjuhë dhe nuk kemi forcë dhe fuqi
për t'i përfshirë. Të nderuar besimtar, a ka ndodhur që kur të përmendën këto ajete, këto argumente, dhe që neve i shohim, Allah ka thënë në Kur'an: "Wa fil ardi ayatun lil mu'minin wa fi anfusikum afala tubsirun." A shihni në vetveten e juve ka argumente, në tokë ka argumente, në vetveten tonë ka argumente. Kush është ai i cili krijoi ty në këtë formë, përveç Allahut subhanahu wa taala? A ka ndodhur që kur përmendën argumentet e Allahut, ty të shtohen imani, të shtohen besimi, dhe të thush: unë që e kam falë vetëm gjuma, masi që unë po meditoj dhe po i kujtoj këto, prej tash e tutje do të filloj të i binë sejtë Allahut subhanahu wa taala 5 herë në ditë, sa ai ka kërkuar prej me. Dhe këto namazet që i bojnë, dhe këto mirësi dhe madhrime i badetet Allahut subhanahu wa taala që i bojnë dhe i praktikojnë, për çdo gjuma je ai i cili ke me pas shpërblimin e Allahut në dunja dhe në ahiret. Në dunja dhe në ahiret, nëse ndërgjon urdhën e Allahut, këshillat e Allahut dhe pejgamberit alayhi salatu wassalam, ke me pas rahmet dhe ke me pas mirësi të Allahut, kanë me zbrit mbi ty. Në dunja dhe në ahiret, për arsye se Allahu po thot kështu: "Huwa alladhi anzala as-sakinata fi qulubi al-mu'minin." Allah është ai i cili lëshon qetësi në zemrat e besimtarëve. E çfarë flet imani në zemrën tonë, Allah i dashur? Në këtë kohë që neve shkojmë shumë trubullira, në këtë kohë që neve shkojmë shumë gatresa, në këtë kohë që neve shkojmë shumë gjunahe dhe harame dhe mëkate, sa prej neve kontribojmë dhe angazhohemi që të arrisim imanin tonë, apo kontribojmë të kundërtën që të zvoglojmë imanin tonë. Pejgamberi alayhi salatu wassalam thot në një hadith: "Man ra'a minkum munkaran falyughayyir bi yadihi." Kush e sheh një gjë të keqe në rrugë, në shtëpi, në familje, në shoqëri, le ta ndryshoj atë me dorën e tij. Fa in lam yastati' fa bi lisani. Nëse nuk mundet me dorë me reagu, me ndryshu një gjendje, atëherë le ta ndryshon me gjuhën e tij, me gojën e tij, le të flet kundër asaj bukurie negative, kundër mëkateve, kundër gjunaheve. Fa in lam yastati' fa bi qalbihi. Nëse nuk mundet, nuk ka mundësi me bë këto as me turta, as me gjuhë, me zemër le ta urrejë. Por nëse i vjen puna zemrës, atëherë ka thënë pejgamberi alayhi salatu wassalam: "Wa dhalika ad'afu al-iman." Ta dini që ky është pjesa më e dobët e imanit. Kjo është pjesa më e dobët e imanit. Për arsye se e kemi pru punën që as me gjuhë, as me dorë, po me urrejt me zemër. Të ndërshëm besimtar, imani në zemrën e njeriu të lëviz, i bën lëvizjet e veta, rritet dhe zvoglohet. Kur rritet dhe kur zvoglohet, atëherë kur ti dhe unë jemi të kujdesshëm ndaj gjunaheve, të mos prekim gjunahe. Atëherë kur ti dhe unë jemi të kujdesshëm që të veprojmë vepra të mira, punojmë vepra të mira, vepra të cilat e kënaqin Allahun xhalla shanuhu wa xhalla jalaluhu. Ka thënë pejgamberi alayhi salatu wassalam në hadith: imani përbëhet prej 70 e sa degëve. Imani përbëhet prej 70 e sa degëve. Ma e larta e tyre është maksima la ilaha illallah. Ma e larta prej tyre është fjala maksima la ilaha illallah. Dhe kur robi Allahut momentin që thot la ilaha illallah, e ka mri imani. Është përmbush imani i tij. Është përmbush imani i tij dhe forcohet tash e tutje me veprat e tij që i bën.
gjithë Kur'ani që ka zbrit, kjo fjali e përfshin. Është vlera asaj e madhe dhe e lartë, sa që Allahu xhalla shanuhu vetëm për këtë fjali La ilaha illa Allah e obligon vetën dhe obligon xhennetin që ti t'jesh në mesin e tij. Dhe obligon xhehenamin që trupin të mos ta gëtin. Përderisa ti i ruhesh gjunave dhe kërkon nga Allahu te bareke ve teala. Dhe më adopta e saj imanit është largimi i një pengese nga rruga. Largimi i një pengese e cila penges i pengon njerëzve në rrugë. Nëse e shef një penges në rrugë, po themi një guri në rrugë dhe nuk e largon, ta dish mirë që imanin zemrën tënde nuk është të fortë. Imanin zemrën tënde dhe në shpirtin tënd nuk është të reagu. E nëse hudh mbeturina, hudh diçka që e pengon fëqinjën tënd, e pengon vllahun tënd, atëherë nga rrë është duke t'u zbej imanin. Për këtë arsye pejgamberi alayhi salatu wassalam ka thonë pjesa më e dobët e imanit është largimi një pengese nga rruga. Hazreti Omeri radiallahu anhu i ka thirrë shokët të vet duke i thonë: e jani ta zmadojnë imanin, e jani ta madhrojnë Allahun, e jani të i bëjnë ibadet Allahun dhe me këte ta zmadojnë imanin tonë. Dhe bashkë sahabët tjerë kanë qenë të angazhuar që maksimalisht kanë qenë të angazhuar që imanin e tyre të arrisin në zemrën e tyre. Allah e në mëson që imanin jo të fletë në zemrën tonë. Allah e në shtoft imanin në zemrën tonë. Në mëshiroft ku të darin para ti. Në gradoft me gjennatun firdaus në akhirat inshallah. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha.